Roshi. Oh. Mi è serio tu nel Tianjin, forse è Davos, però di mia gamba di. Perché a me una tre goni ci che per che su niente che ne ha altro tu pasme dei gazzoni nella che ci su mai. Dhe pjesë uar nga Zoti e Dira. Falemderit, falemderit shumë për intervjisën që më bëni. Ne erdhë një delegacion ftuar nga qeveria kineze, gjithashtu patëm një takim me kryeministrin të Kinës, që folën për sër projektesh, për një ndim të madhë që të na japi Republika e Kinës ndaj nesh, folën për një për shumë projekte, një projekt një madhështor që të ishte i financuar nga biznesmenët kinez për portin e Dorsit, gjithashtu folëm për një donacion që të bëj Republika e Kinës të Ministrisë Arsimit. Sot, tani ndodhemi në qytetin Tianjin, që do të kemi një darkë sonde me kryeministrin kinez, dhe nesër kemi një takim me kryetarin e bashkisë të Tianjinit, që do bëjmë të mundur që qyteti jonë i Kavajës të bëjë binjakëzim me qytetin Tianjinit. Binjakëzim me qytetin? Binjakëzim. Po, e keni përmendur për kryeministrin kinez Li Keqiang, dhe si që ti unë sot për mëngjes e keni patur një takim me kryeministrin Li Keqiang. Po, si ishte takimi? Takimi që shumë i këndshëm, një takim që nga pritën shumë mirë, një takim që kishe një si një përmbajtit të ndimës të qytetit kinez ndaj qeverisë shqiptare dhe për këtë ndim e frenden shumë qeverinë kineze sepse po mbajmë akoma traditat misin e vjetër që ka Kina ndaj Shqipërisë. Për forumin e Davosit, është e hera parë që delegacioni i Shqipërisë merr pjesë apo... Ma të thëndën drejtë nuk e di është, nuk e di këtë gjë, por e di që sot ishte i pranishëm qeveria shqiptare në forumin e Davosit. Po, e keni përmendur për atë binjakëzimin e qytetit Kavajës me qytetin Tianjin. A mund na tregosh çik forsirat e këtij binjakëzimit? Me thënë të drejtën, unë kam miq në Tianjin dhe është treta herë që vi dhe më pëlqen shumë si qytet Tianjini. Është një qytet me tradita, është një qytet që me investime dhe me bukurire të veçanta. Dhe kështu më pëlqen dhe sekretari bashkisë Kavajës, më pëlqen dhe që të doja një binjakëzim me Tianjin, që të kemi marrëdhënie më të mirë ndaj dy palëve. Po, a keni qenë këtu tre herë, po keni qenë në vendet e tjera të Kinës, po pse keni zgjedhur këtë vend si një qytet modern, qytet modern? Se edhe qytetet të tjera janë po, të gjithë qytetet janë shumë të bukura, janë shumë të bukura. Por Tianjini më pëlqen sepse u dashurova me Tianjinit. Dhe kur bin dashuri, s'ke që bën tjetër. Po Tianjin nga ana kulturore apo nga ana ekonomike të pëlqen më shumë? Po edhe nga ana kulturore, edhe nga ana ekonomike dhe mënyra e shtrimit gjeografik të Tianjin më pëlqen shumë. Për shkak që Tianjin ndodhet në bregdet apo? Jo, më shkak sepse Tianjini është me zona që i përshtatet Evropës, si për shembull në ca lagje, që ne i themi lagje, që i përshtatën Venecës, lagje që i përshtatën Gjermanisë, dhe këshumë përqenë shumë. Është të vërtet, edhe qyteti Kavaja këtu në Kinë ka një fatë, që njëve nga disa kinezët të 50 vjetë. Është të vërtetës, sepse... Uzinave, fabrikave... Po, është të vërtet, Kavaja ka qenë qyteti mëj për aftër dhe mëj i lidhur me Kinën, sepse Kavaja ka pasur 4 fabrika të ndërtuar nga shteti kinez, që kanë qenë të punësuar 30.000 punojës, që fatkeqësi sot nuk ndodhen më ato fabrika, dhe ne mbajmë akoma misin në Kinë. Gjithashtu, unë personalisht kam dhe shumë mik ambasadorin kinez që ndodhë në Shqipëri, që shumë shpeti do na financoj me një kopësht dhe një shkollë, dhe e falenderoj shumë, dhe mbajmë lidhën gjithmonë ambasadorin, dhe kjo është shkaku që unë jam e dëshuar mbas Kinës. Po,
Po, e keni menduar ndonjëherë që të flasësh me guvernator, me funksionar këtu në Kinë për rindërtimin, për rrugëzimin e paprikave kineze aty në Kabaje për ta ripunësuar një popullsi kaq të madhe? Dëshira ishte shumë e madhe që të rikthehej njëherë fabrikat për të futur ata njerëz në punë. Kam folur me ambasadorin dhe shpresojm që të gjejmë disa investitorë të fuqishëm që ta rikthejmë njëherë këtë fabrikë. Në Kinë kemi goxha investitor, kemi goxha projekte të mëdha, edhe Kina po zgjeron horizontin e saj në mbar botën, në tregun global. Po si kryetari i bashkisë Kabajës, a keni marrë ndonjë masa tërheqëse për ta tërhequr, për ta thirrur më shumë investime nga ekonomia e dytë e botës? Unë them që Kina është ekonomia e parë e botës, sepse unë kam jetuar në të gjithë Evropën, dhe them se Kina nuk ka, është shumë avancuar, por përpjekjet e mia me ambasadorin janë shumë të mëdha dhe shpresoj dhe kam shumë shpresë që një ditë të arrijmë kësaj të suksesit. Ndonjë masa konkrete keni marrë atje në Kavaja? Ne në Kavaja kemi marrë një masë konkrete për të bënë një fabrikë këpucarie me disa kompani kineze që aktualisht ndodhen në Itali. Dhe nga Italia do t'i transferojmë në Kavaja. Dhe për këtë gjë i kemi kërkuar edhe shtetit shqiptar, kryeministit, që të bëjmë disa kapanora shumë të mëdha për të ofruar sa më shumë investitorëve kinezë. Unë kam vënë re që sot kanë ardhur këtu edhe disa detaksuesit e mërmarive kineze, të energjisë, të makinerisë, të vërtetë, të ndërtimit të digave. Po, e keni biseduar me ndonjë ndërmarje këtu në Tianjin? Deri tani jo, por them se që nesër dhe shumë shpejt do ta bisedoj. Okej, shumë faleminderit. Faleminderit ju. Tani na ju lutem na tregoni çik na thoni pak fjalë për të gjuhës për fansit të ta të cere i shqip edhe radio e. I përshëndes gjithë. Kina shumë e bukur, është një shtet shumë potencial dhe do të marrin të gjithë shembullin e Kinës. Faleminderit.